Arrestimi Ilir Meta sjepe, po të pyes më që nuk kemi komunikuar që nga një moment kaloi tashmë bën 9 ditë sot sjepe arrestimi Ilir Metës. Personalisht e shoh të nevojshëm, të detyrueshëm nga rrethanat, të vonuar, po ka qenë me sa shoh, ka qenë një investigim shumë i gjatë për të shkuar në përfundime shteruese. Mendoj që mund të ketë rrethana që ne nuk i dimë. Dhe nëse të dujë përcjell pa exagerim, të paktën çfarë kam parë, po thuaj rreth 2000 mesazhe nga njerëz që nuk i kam friends. As në jetë përditshme, pa as në rrjetet sociale, të cilët janë entuziazmuar. E pas kam pritur me padurim një, edhe pse nuk është dënimi, është thjesht një arrestim. Një moment të tillë që të shohin studimtar, një nga studimtarët e këtyre 34 viteve që po shkon me hapat sigurt në përballje me drejtësinë. A duhet të pyes për momentin e arrestimit? A të palmin e nxjerrës nga makina? Momenti i arrestimit, nëse do ta komentoja me çfarë di, po të pa konfirmuar zotarisht, mendoj që ka qenë nevojshëm. Pse? Se arrestimet bëhen kur personat mund të largohen nga vendi? E, Ilir Meta po ktheheshe për në seli? Nuk e dim. Ku ka qenë, ku ka tentuar të iki dhe pse po kthehe? Çfarë din organi akuzës dhe të tjerë dizbatuse? Për të bërë vepra tjera penale, si që parashikon ligji, apo për të prekur integritetin e procesit? Integritetin e procesit e ka prekur funde kryje të tërkohër me akuzat pa principte, ndaj organit akuzës edhe kallëzuzë. Duhet t'i bëjë me dije çdo personin gjashëm me të, po dhe njerëzit që mund t'jenë të pa sqaruar, që e mira të vjen nga Zoti, pra e solli Zoti, kishte disa kushte të veçanta të politikës Shqipëri, që dhe një njeri pa merit, apo jo më tepër se niveli mesatar si Meta të bëjë kryeministër dhe president edhe kryetar parlamenti, por ishte ai pasaj me punën e tij që meritoi një fund të tillë. Pra e keqja vjen nga vetja. Por kur thoni a mund të prishte provat Ilir Meta apo ktheshe nga Kosova për shkuar në një mbledhje, në një konferencë për shtypje që kishin ftuar në Partinë e Lirisë. Pse ishte nevojshme ajo forma arrestimi? Atë ka vërsuar prap, po themi edhe një herë. Po të pyes edhe si jurist tashmë, jo si denoncues. Unë e shoh shumë përshtatshme, jo për formën e jashtme, për çfarë efekti ka krijuar. Se efekti shumë pozitiv. Unë e shoh që ata e kanë parë më të përshtatshme ta bëjnë aty. Pra nuk i dim të gjitha faktet pse është bërë aty. Në vende të tjera mund të kishte edhe probleme të tjera. Okej, rikthehemi tek dosja. Besoj e pat. Dosjen? Dosja plot do të jetë besoj disa qindra faqe më tepër. Patjetër, po le të themi vendimin për taktimin e masës. Besoj e keni konsultuar çfarë si është denoncimi juaj dhe ajo çfarë është reflektuar. Të paktën ajo çfarë kam bërë unë, domethënë, kallëzimi me cilin nis kjo, kjo dosje me tre nën dosje, domethënë. Pjesa çesdia, pjesa korrupsionit. Jam përputhur pothuaj 100% të gjitha dyshimet e mia. Me çfarë kam thonë? Nëse kthehemi në kohë, kanë qenë deklarata të përsëritura prej një viti, se edhe një vit përpara është paraqitur SPAK. Po. Zotëria ka dalë prandaj dhe ka thonë që janë pyetur rreth një vendimi të paligjshëm, e pranoi që ishte paligjshëm dhe të dëmshëm për buxhetin e shtetit shqiptar, të erës. Të fund vitit 2010, i cili ka pas një pasojë negative për parat publike, minimumi 35 milion euro. Ka mohuar se ka qenë në një mik me Ismailin, ka thonë kam një orë. Ka mohuar që ka udhëtuar me Ismailin. Tani, përveç se ka mohuar që ka qenë dhe ministër në atë kohë, ka qenë Prag. Nuk ka folur, por ish kundërshtari i tij politik në vitin 2015, Berishe ka thënë, ju si kokë qelbur, kokë krimit, keni vajtur të autorizuar në Prag, lidhur me aferën Çesdia, pra gjitha këto, janë provuar tashmë nga organi akuzës, në bas sistemi Teams, ka dalë një njëtën ditë, në Ismaile, një njëtën orë, janë përpunuar nga një njëti person, i policisë kufitare, në salën VIP,
të raportit të Rinasit. Janë kthyer në të njëjtën ditë në të njëjtën orë. Kanë qenë të pranishëm, për provuar dhe parën çeke, edhe me shqiptar pranishëm. Vet ishë shefi kabinetit të ministrit Prifti dhe pasaj këshiltari i Metës në këtë ministri, antari këshillit mbi qyrës të qetë shpëndari në Tiranë, Ilir Ciko, ka provuar se ka qenë dhe ky me Ismaile në ato takime. Pra, unë atë e kam kallëzuar që ky ka qenë në takime me Marti Roman, Thomas Peshkash, Ilir Meta edhe Kasim Ismaili, pra brenda takimeve zyrtare që ka pasur, ka bërë dhe këtë takim. Të dhënat që kam unë, janë që janë bërë brenda një centrali bërthamore, por një vizitë tillë atje, kanë hyrë dhe kanë sabotuar pjesëmarrjen e ambasadorit Tepshin atkohë në këtë takim. Kemi letër të ambasadorit Tepshin, pra ambasadorit shqiptar në Pragë, që i dërgon organeve drejtuese apo shtetit çek, që po përgatitet ky takim. Pra në mes të nëntorit ka përgatitur letrën dhe është bërë pastaj është realizuar ky takim. Kemi pagesa për punë të pakryer dhe sot, që i paraprinti takimi 1 milion euro dhe një pagesë pak ditë mbas takimit që është rreth 2 milionë euro për të shkuar tek vendimi i erës i dëmshëm i 7 ditorit të vitit 2010, ku ulet çmimi i shitjes energjisë. Pra ne shqiptarët jemi budallë, nuk e shesim aq sa duhet me 2.03 lek kilovati, por me 1.48, po janë miliona kilovat. Brenda një viti. Pra vetëm për një vit ka pasur faturën 35 milionë euro humbje. Llogarisim se ka vazhduar edhe më pas. Është mohuar të lidhet kjo kontrata DHS, pra pa kontratë janë paguar 1.5 milionë euro. Dhe zotëria ka vajtur, ka bërë ka dhënë garancitë e duhura dhe pastaj është miratuar kjo kontratë në është miratuar përfundimisht në një shkurt të vitit 2011. Ka filluar punë si ministër në 14 shtator të vitit 2010, të nesëmen në mënyrë të palishme, ka deleguar dhe është prezentuar dhe unë kam pasur dhe letë dhe shkresën që më ka dorëzuar vetë Tifon Shansi dhe Ministri Gjiknuri, në dorë, se kam parë që mungon një, ka një veprim për justifikuar, thash. Kam pas një debat me Ministrin, e tha të doli fjala, tha, më të sa muash, ja ku ka shkresa nga Tifon Shansi. Kjo e kishin marë në mënyrë zyrtare nga pala çeke në basi ne ka, bëm kalimin e aksioneve. Pra, janë veprime që kur i shenë në mënyrë logike, kupton, pasaj ne kemi provuar me shkresa. Dhe këtë e provon dhe Ilir Ciko. Ismaile ka fituar një status të pa konceptushëm, ligjërisht, i cili vjet CC për të gjitha problemet e sektorit energjetik, edhe pse nuk i takonte. Ismaile ka pasur zyrë në krahët të Jozepi Isekut brenda zyrat qendrore të Çezit. Pra ka qenë realisht një bashkëdhetues i Çezit. Unë mendoj që ka paku një vë intervista e Vojsava Ismaile, e pa prekur. E marrë nga Fatos Mamutaj, që më ka dhënë mua, dhe kam nxjerrë publik, dhe kam dorëzuar pasaj me USB si provë në të këmbët e rënda dhe pasaj ka kaluar spakun. Intervistë kërë Fatos Mamutaj dhe Artan Hoxha, se të dyve, duhet të saksuar. Jo, mënyrë absolute. Okay. Prallat t'i lëm. Okay. Me që aji, zotëria, tani ma përmëllë me emër, ka qenë në kratë të Kasot Ismailit. Me familje ti, ka përgatitur takimin. Unë kam folur gjatë me Fatos Mamutën, në dhomë, intervistën e ka bërë vetëm... Okay. Po, okay. Fatos Mamutaj aty. Prallat, pazaret e tjera nuk kanë lidhje as me mua, as me Fatos Mamutën. Okay. Ka qenë Vladimir Meçe dhe djali i tij, avokati Ismaile. Pra, ti je me Ismailen dhe me Demek e punuar kundër Ismailit dhe Metës, to nuk janë njerëj. Okay. Kthesat mund t'i marrin në territor tjetër, me njerëz të tjerë, jo këtu. Okay. Kështu që të sqaroj skaj e CC-n e të tjera. Mos merret me këtë se këtu do digjet në të trekënd. E kuptova. Se ka thonë këtu para jush, edhe është mburr. Nuk është e vërtet, gënjen. Dhe nuk është ai personi që ka integritetin të bëjë këto punë. I ka dhënë prova para shqiptarëve. Të vazhdoj të shërbej bajrave edhe intrigave që ka pas atje. Mos fusi hundën të punë. Okay. Të mos cënoj provën. Se këtu kemi vënë kokën, jetën dhe nderi. Në këtë përballje me establishmentin. Të mos bëj lojra. Siç ka marrë një USB, ka marrë USB zotëria. Do të vi prova origjinale. Me kamerën që është filmuar. Me
Art diskun original do të visë shpeti pranë spakut. Nuk ka një rikuzim të prekat provë. Duke prekur fillimisht autorsin, do prekat prova. Nuk e leon njëri këta. Nëse do të marri lavdi, dhe të marri. S'kemi punuar as për lavdi, as për interesat tjera. S'kemi punuar për balemi si duhet për t'i dhe një goditje këti sundimi, këti establishmenti që i gjithi ka fëtyrë në metës. Se gjitha pazare politike ka konkluduar kë një fëtyrë, kë meta, të dy krave politikë.